Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Një zë i jashtëzakonshëm, brillant. Kur më këndoi edhe në telefon, më bëri absolutisht për vete. Do të vinë vazhdim për të promovuar këngën e tij dhe zërin e tij. Zonë e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Enca Luta! Hajde, Enca! Mirë se erdhe, Enca! Mirë se gjeta. Si e? Shumë mirë. Në klasën e? Nëntë. Në shkollën? Në Infrashëri. Në Prishtinë? Në Podujevë. A, në Podujevë! Mirë, Encar, këtë ndu që i vogër? Po që kërë kam qenë 8 vjetë, muzikën e këmë posë dhe me thonë zemër, dere këtu më ka një mudjali dojës atë në zeqire, e falen dhe rej shumë, për ka përkropës dhe hapë tjetë që e këmë bonë muzikë, po ashtu edhe përkropës matë modë dhe këmë posë dhe pej familjes. Edhe? Pej familjes. Të gjitha ta që të kanë dëgju, me njerë kanë thonë jo këndo prapa. Mirë, para se të fillojmë, vish pak kime më këndu diçka, se të kanë dëgju adit në telefon dhe më ka bo për shtypje. Ha, thuja që farë të duash ti. Kujt janë në leqë që kërca si në të në të sokake, mos ke dalve më brite dera, mo je mira nane. Mos ke dalë me mbrit e dira, nana i me plake. Bravo! A në ndërë shumë. Ke pak pak frema, se qa ki në mpyte, a përshe flasim lirë shumë. Ti ta shemi mikrofon para publikut, ti e ylli atje, kushna e rdi, Enca Luta! A, do mja thonë të një. E pas një tip këveri ishte bëra ju, apo? Po. Bukur shumë. Me një melodi të këngëtarit një avshëm në Turki Merës. A, ti këndu për bje? Po, për melodin e ti, për të me thonë tekstin e këmë shumë ka djali dojsa dhe në zëqiri, se që përmenda dhe më herët. E, po bukur shumë, në të ardhme një këngë, një shumë këngë, më të bukura, Ensari, Luta, nga Podujeva, skena për ty. Ne jemi miq, a i vjen për herë me krijimtarin e ti, me këngët e ti të bukura, dashamirësi mëj madhi këngës, por edhe zëri që për herë se të thonat dhe unë, i këndon në format nga më të ndryshmet, realizon gjërat të bukura për ju, për ne, për të gjithë, Bekim Ibrahimi! Hajde, Bek! Kërështë e rrë? Mirë se erdhe Bek. Mirë se gjeta. A thojnë Bekim a Bek?
Si doni. Edhe ashtu, ashtu të thrasin. Ashtu, ashtu. Mbaje mikrofonin. A, më falj, po. Edhe bek, edhe bekim. Në të dyat përgjigjesh, a? Po përgjigjesh, më shpërgdhelse. Po, nusja qysh fret. Po, tash më thunë. Zemër, shpirë. Bekim, më shumë më të kjale bekim, po. Amo, fjallën bekim e ka shkru të zemra dhe tjedin që si zemrë, si bekim njëjtë. Besoj që po. Ha? Besoj që po. Bile bëmë me bo me vethet bekimja, krejt zemrë është. Ishala thot ashtu. Ishala thot ashtu. Po, sa s'ki përvu me një metodë kështu? Ju, me s'po kam ko. Nuk ma mirë se kështë diçka zbulon pas taj. S'po kam ko. S'po ke ko. S'po kam ko, jo. Mirë bekim. Po vjen direkt vej Tirane. Po, direkt nga Tirana vi. Nga Tirana, nga Shqipria mëm. Po, nga Shqipria. E kështë pas dëshirë dikur, sigurisht. Shqiprin? Po. Po e kemi pas gjithë, jo vetë mund. Kur ke shku për herë të parë? Për herë të parë, nduket, mas luftës kom shku. A, mas luftës ke shku? Po, mas luftës, para luftës jo. Mirë, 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 bukur shumë. Po, promovojmë këngën tënde, që quhet? Jam Dardan. A, je Dardan? Bashkë jemi Dardan. A, bashkë jemi Dardan, a? Nuk jemi Kosova, po jemi Dardan. Të gjithë jemi Dardan. Pa, tjetër. Referenin e kom shkru vetë, kurse strofët i ka shkru Lindita Fida nga Tirana, kompozimin e kom bo vetë, orkestrimin, masterizimin është një bashkëpunëtor i ri, Endrit Shoni. Endrit Shoni. Po, video në Artfabe. Faleminderit. A je kënaqur me realizimin me gjitha këto? Po nga ana jem, unë jam i kënaqur, po vlerësimin e publikut. E vje publiku pastaj. A ta provojmë vlerësimin e publikut? Provojmë, pse jo. Po ta lëmë skenën atëherë. Faleminderit. Pas kësaj...
patë më dhe dasëm. Për në realitet, e bukur është që kjo torte është e dedikuar për ditë lindjen e saj, që e ka sot, Lora. Urime! Urime për ti, shumë urime për ti, shumë urime për ti, Lora, shumë urime për ti. Dona Zotrim, sa vim dëruar, kjo ishte nata e sonkme e Odeonit. Leni mirë. Androni bukur. E zgjohune në pace, natën e mirë, miru pashim javës tjetër.